Tărinte coaliționi Alianța për Shqiptarët dhe Alternativa, kanë djegur faqin e librit të sociologjisë për vitin e dytë të gjimnazit reformues, që ka përmbajtje ofenduese ndaj shqiptarëve dhe bashkësive tjera etnike në vend. Omer Ajdini, kryetari forumit rinor të koalicionit, gjatë fjalimit para Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, e ka quajtur jo human përmbajtjen e teksteve. Përfaqësuesit e forumit gjithashtu i drejtuan një kërkesë zyrtare ministres së këtij institucioni, Mila Carovska, duke kërkuar tërheqjen e menjëhershme të librit së sociologjisë. Ky libër të dashur qytetar u botua për herë të parë në vitin 2002, ndërsa u ribotua në vitin 2020. Gjatë këtyre viteve kemi pasur 4 ministra minimum shqiptar të arsimit dhe shkencës, të cilët në permanencë kanë toleruar që të shpërndahet albanofobi dhe fashizëm në këtë shtet. Turp për ministra shqiptar e në veçantë Jar Baradimin, që ka toleruar kësi elemente të jenë prezente në librat shkollore. Ndër të tjera, Ajdini akuzoi ministra shqiptar, sidomos Jar Baradimin, për lejimin e përhapjes së gjuhës së urrejtjes në tekstet shkollore. Po përveç kësaj, ne kemi përgatitur edhe një letër zyrtare drejtuar ministres së Arsimit Mila Carovska, që në mënyrë urgjente, ashtu siç është detyruar sipas ligjit për libra shkollor, ta tërheq këtë librin në mënyrë urgjente. Në faqin 116 të librit, flitet se në Maqedoninë e Veriut ka shkallë të lartë të natalitetit tek shqiptarët, romët dhe turqit. Kjo si pasojë e arsimimit të mjaftueshëm, reproduktimit në mënyrë të vjetër tradicional, pa një kontrol të vetëdijshme të lindjeve. Ndërsa tek Maqedonët bëhet thirrje të stimulohet nataliteti, sepse theksohet se ndikon negativisht në planin politik, ekonomik dhe social.